إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، gjithë hamdi, falëndërimet dhe lavdia e plotit a kanë të madhit Allah të baraka wa ta'ala. Ate e falëndërojmë, prej ti falë dhe ndim kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allah të madhërisëm prej të ligave dhe të këshijave të shpirtit tonë. Kërkojmë mbrojtjen e Allah të fuqi i plot prej cytjeve dhe djallëzive të shejtanit të malkuar. Salate dhe selame pa ndër prej dërgojmë me të dashurit tonë, zotëriu të njerëzimit, vullës e pejgamberis, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Të ndëruar dhezër, pejgamberi ynë sallallahu aleyhi wasallam, ishte tradita dhe sunneti i ti, kur kishte errat të fuqishme, si kur që ne tani në këto momente, jemi duke e përjetu një erë të tillë. Pejgamberi lutej, Allahumma havalejna ala alejna, o Allah, erën dërgoje për rëth neve, kodrave edhe bjeshkve, e të mos jetë ajo dënim e goditje për ne. Allahu e bëft këtë erë që tjetë begati dhe bereqet për ne dhe për gjithë krijesat tjera, e të mos jetë dëm, e të mos jetë dënim asnjëherë për shkakun e gjunave tona. Allahu na mëshiroft neve dhe na i fal gabimet tona, insha Allahu taala. Të ndëruar vëzër, sot e kam titullu këtë porosi në këtë ditë të bekuar të gjumos, vlerësoj dhuntit. Ne shumë herë nuk dim t'i vlerësojmë e t'kemi konsiderat për begatit dhe dhuntit e Allahut të baraka wa ta'ala që i kemi në dispozicion. Me ato që knaqemi, ma djenë ndë njëre edhe fare nuk e kemi vedijen, nga se ato neve na u kanë shëndru në rutinë. Sikur se Allahu neve na ka obligim, sikur Allahu ka detyrim ndaj neve ai të na begatoj me dhunti, prandaj gjëja më e duhur dhe gjëja më e bukur të cilën e shpërfaq besimtari është kur besimtari e vlerëson, e madhënon edhe shprej konsideratën, falenderimin, hamdin, mirënjohjen para dhuntive të Allahut Dhul Gjelal. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Nahl 53: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Çdo të mirë dhe çdo dhunti, çdo begati që ju e gëzoni e keni prej Allahut. Çdo e mirë që ju kënaqeni me të e keni prej Allahut. Pastaj thot Allahu në surën Ibrahim 34: "Wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha." Nëse ndaleni dhe provoni me i numru begatit, nimetet e Allahut, ajo të panumër të ajon. Nuk ka mundësi asë njeri prej neve, kur, asë njëherë, është mision i pa mundëshem, ne me i numru dhuntit e Allahut. Madje ne gëzojmë e knaqemi me shumë dhuntit dhe fare nuk e kemi idenë për ato dhuntit që knaqemi. Para mendoni, të gjithë ne këtu tani që jemi, sa funksione ndodhin brenda këti momenti kur unë po flasë para juve në organizmin ton e ne fare nuk ja kemi idin. Sa funksione kryen brenda organizmin ton tani kur unë po flasë e ju për dëgjoni dhe ne asë që idin e kemi për ato funksione. Pastaj të ndëruar lëzër, pjesë që ne ti konsiderojmë e ti vlerësojmë dhuntit dhe begatit Allahot është pejgamberi na ka japë udhëzime praktike, mësime praktike se si duhet sillemi përballë dhuntive të Allahut. Për shembull, thot pejgamberi alayhis salam në hadithin e Imam Tirmidhiut: "Bënu i kënaqur me ato që Allahu ka ndarë për ty." Ajo që ka qenë kismetit, fatit, nëse i kënaqur me fatin dhe kismetin tënd, për ato që Allahu ka ndarë për ty, do të jesh njeriu më i pasur. Pejgamberi sa thot, do t'jesh njëri u më i pasër. Kur ti e i knaqur, edhe knaqesh me fatin tënd, me hisën tënde,
me riskun tënd, në kuptimin e përgjithshëm të jetës, atëherë ti je njeriu më i pasur. Nuk i lakmon të tjerët. Dëgjosh çka thot pejgamberi alayhis salam në hadithin e Imam Muslimit. Shiqoj ata që janë poshtë teje, mos i shiqo ata që janë sipër teje. Nëse i shiqon ata që janë më keq se ti, kjo do të jetë mënyra më e mirë që ti nuk ki me i përbuz dhuntit e Allahut. Me lejoni edhe një herë ta përsëriti këtë hadith, të jashtëzakonshëm. Do të thonë këto janë udhëzime praktike. Mësime praktike që na mëson pejgamberi alayhis salam, edhe si duhet ta vlerësojmë dhuntin e Zotit, edhe si duhet ta madhnojmë atë, po edhe si duhet ta falendrojmë Allahun. Shiqoje atë që është poshtë teje. Mos e shiqoje që është sipër teje. Nëse ti gjithmonë kime e kujtu dhe kime mendu për një njeri që po e zojmë, i ka kushtet më të fështira se ti, ka sprova më të mëdha se ti, e treta, e katërta, e pesta, ky reflektim ty të bën asë njëherë mos me i përbuz dhuntit e Allahot. Ndërsa, nëse i shiqon ata që janë si për teje, kjo nuk është rruga e mirë. Gjithmonë ka me të shoqëru vujtja. Kime vujt se ata që janë si për te janë të shumët, janë të ndryshëm. Luksi nuk ka skej. Pra dhe i pejgamberi nga ka të regu këtë shembul. Mileni të përmendi ajetin 112 surës Nahl, ku Allahu të barë ku atara nësil një shembul të jash zakonshëm. Thotë Allahu dhul gjeral, u dorab Allahu me thelen karjeten kanët amireten mutme inne. Allahu në ka sil një shembul. Nësil shembulin e një vend banimi, ku banor të ati vend banimi kanë jetu të qetë, në rahatlëk, në siguri. Jetiha riskuha rëgada, ju ka ardhë risku dhe bereqeti me bullok. Fe kefarat bi enu amilla. Mirë, po qka ndodhë? Vjen një moment kër ata i përbuzin dhuntit e Allahot. Vjen një moment kër ata nuk din me i vlerësu dhuntit dhe begatit e Allahot. Dhe tregohen jo mirë njës, jo falenderus, përbuzës, i shkelin begatit e Allahot. Atërë që ka ndodhë? Fë edhe kohë Allahu li besel gjur. Atërë Allahu bënë që kë popull, këta njerës, kë shoqëri, që më herët jetonin në rahatlëk, në qëtësi, në siguri, në bereqet, gjithat mirat. Allahu u amër sigurin, u amër komoditetin, u amër bereqetin, dhe jetojnë në skamje, në frikë, në panikë, në trishtim. Po e përmbylli me hadithin e pejgamberit alayhis salam, të cilën hadith e transmeton Ibn Majah. Kujtojni këtë hadith, mirë kish me qenë ju bashkë me mua çdo ditë me ngjesh me kujtu këtë hadith. Thot pejgamberi alayhis salam, kush prej juve zgjohet në mëngjes dhe ai ndihet i sigurt në shpinën e tij, e ka shëndetin dhe e ka ushqimin për vete dhe familjen e tij për atë ditë, ky është një njeri si kur i ka në grushtin e ti gjithat mirat e dunjas. Allahu Ekber. Kush zgjohet në mëngjes, ndihet i sigurt shtëpinë e ti. Osh zgjuar në mëngjes, shnetin e ka. Nuk i ka sfruar Allahu atë edhe në një familjar tim, në një smundje të rëndë. Dhe e ka ushqimin dhe i darën për vete dhe familjen e ti për atë ditë. Që qënë pejgamberi qëfar vlerësimi e për ti njeri. Thot, këj njeri është si kur e krejt dunjan dhe të mirët e dunjas i ka ndorën e ti. Vallaj kështosht. Vallaj kështosht. Krejt që to ajete dhe hadithet që i përmenë dhe dhe që tash, që ti në këtë anë, dhe kujtoj që 27 dit, pamjet dhe fotografit që po i shohim, qka për ju ndodhë vëzërve tonë, në token e bekuar të Kudsit. Vesh këta kujtoj. Ti bjen me fjet, kokën nuk e qan, edhe bjen me fjet si kur më kon njëri më i siguruar në bot. Ma dhja, keni pa të gjithë një, kjo dhe mu më ndodhë, mëse meni, unë s'po flasë me ju këtu personalisht,
po flas kuptimin general. A keni pa bazën na kur bim me fjet, me çfarë sigurie bim me fjet? Bim me fjet me siguri se nesër kemu qu 100%. Allahu Ekber. Si na mashtron shejtani? Na bim të sigurt. A ka ndonjëri prej neve që s'kemi takime nesër? Ma gjikata atil për shkak të profesionit e kanë ditën, çdo një orë ka agendën, ka takime. Dhe ti e i sigur të i dush nesër të presë në ora 10, kemi me pi kafe bashk, inshallah, nëse do në zoti. No, sigurisht ne i themi, po shiqoni atë sigurim e rejshme që kemi ne, po e rejnë vetën, se as pejgamberi a.s. na ka të regu, kur të bim me fjetë, një pi lutjeve që sunet i ti është me thonë, një pi lutjeve gjumit është kështu, një pjesë, o zotim, se njëriu kur anin a të regon, kur bjen me fjetë, shpirti del pej trupit. Se ki shpirtin, kur jenë gjumë, se ki shpirtin. E pejgamberi ka bërë këtë lutje, o Allahu im, nëse unë nuk kam jetë, shpirtin tem bëhet të shoqërohet me njerëzit e mirë. Nëse unë kam jetë, këthema shpirtin dhe ruama shpirtin, ruama shpirtin prej të ligave dhe pislaqeve. Allahu Ekber. Se ne bim me vjetë, po së dim a kemë muqu. Po nëse qomi, nuk dim a do të qomi shëndosh. Po nëse qomi shëndosh, ti nuk e din a do të qonë të dashurit e tu shëndosh. Po nëse dhe ta janë shëndosh, ti nuk e din cila është sprova që posa ki me qitë hapin për i deres ka me të godit. Po nëse e rahat, ti nuk e din kur shkanë vend punës që ka ndodhë me ty. Po ti nuk e din kur kësh me i punës të shpia që ka mund të ndodhë me ty. E tjerë, e tjerë, e tjerë. Pala i kjo është besimtari. Këto nuk i kam zgjedh sot rastësisht për veten dhe për jun. Këto i kam zgjedh për veten dhe për jun, me ditë ju me e vlerësu bashkë me mudhun ti në Allahot. Me ditë ti me e vlerësu shpinë tonë dhe që e ki, pavarësisht a e ka shpia e jo të vlerën 20.000 euro, a 200.000 euro, a 10 milioni euro. Ama shpia jo të është shumë rëndësi. Se ti nuk je duke pritur në gjdo qast një raket edhe një tomahawk kumbanes me fëmijët e tu. Ti dërini sigurt. Edhe në punë ku pënën, edhe rrugës për marë në gjemi, edhe fëmijët e tu ku i kelon në qerdë ose në shkollë ose në biznis ose, ti nuk e ke frikën se në gjdo moment ata mund të shuhen komplet familja jote. E ka njerëz në botë që janë duke përjetu momentet tila. Pra ne i vlerësej sigurin, vlerësej këto dhunti që Allahu ti ka japë të gjitha. Dhe forma me e mirë për me imbajtë në grusht mirat a Allahot, që Allahot ka begatu nga mirësit, është me e falendru Allahun të barëk wa ta'ala. Me e njoftë Allahun dhul gjelal, me i krytë detyrimet e tina, e lusim Allahun të barëk wa ta'ala. Toka është e Zotit dhul gjelal, qieli është i Zotit dhul gjelal, detrat jonë të Allahot dhul gjelal, gjdo gjë në këtë botë dhe në këtë kosmos, është në kujdesin, në veshgimin, në caktimin, në vullnetin, në dijen e Allahot një gjellë gjelalu. E lusim Allahun të barëk wa ta'ala të jetë kujdestari dhe mbrojtësi vëzërve ton atje në kutsin ton, ja Rabbel Alemin. E lusim Allahun dhul gjelal që të ndalet sa më shpejt lufta, vrasjet, ato momente të të mërshme që pëjshojmë, dhe Allahot të kthej qëtsin e sigurin e rahatlokun edhe në atë pjesë të botës dhe gjithë vatrave islamë dhe muslimone, insha Allahu ta'ala. O Zoti ynë, drejtoj dhe udhëzoj umetin e Muhammedit alayhiselam në dritën e Kur'anit, në dritën e mësimeve tuaj, ya Rabbel Alamin. Kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj. Allah është falës dhe mëshirues. Qulu qawli hadha astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Të ndruar nëzër, para se të lutemi në këtë ditë të bekuar, po dua me 3-4 fjali ta rezumoj krejt ato çfarë e thash. Po na mëson Kur'ani që çdo begati dhe dhunti që kemi në dispozicion dhe kënaqemi me të është prej Allahut. Po na mëson Kur'ani se ne nuk kemi mundësi ti numërojnë të mirat e Allahut, janë të panumërta për ne. Po na mëson Kur'ani se një vend banimi, një vend, një shoqëri, një populli, kur Allahu ju jep siguri, komoditet, rahatlok, bollok, bereqet, pasuni, nëse ata nuk janë falendërues dhe nuk shprehin vlerësim e konsiderat para begative dhe mirësive të Allahut, Allahu a merr ato. Dhe u azavencon me skonje e me frikë e çka do tjetër. Po na mëson pejgamberi alayhisalatu wassalam me shiqua ata që janë poshtë neve, jo ata që janë sipër neve, se kur i shiqen ata që janë më keq se ti, kur i shiqen ata të cilët kanë sprova më të mëdha se ti, atëherë ti asnjëherë nuk i përbuz edhe nuk i nënçmon të mirat që jetu ke i gëzu. Në kam su pejgamberi alayhisalam që ai i cili zgjohet në mëngjes dhe ndihet i sigurt në shtëpinë dhe o gjakun e tij,
nuk ndihet i rrezikuar me dalë prej shtëpisë për me ble bukën e me fitu riskun. E ka shëndetin që Allah ja ka falë dhe e ka ushqimin dhe i darën për familjarë dhe dashurit e ti. Kjo është njeriu më i lumtur në botë. Kjo është njeriu më i lumtur në botë. Kjo është njeriu më i lumtur në botë. Po mjen keq. Allahu na rujt, nuk po e përmendi për me lëndu askënd. Po sot ka mu varos një djal i cili është super milioner. Po si ka ardhundi jetës. Prandaj, jo pasuria, jo milionat, jo konto, jo betoni, jo vilat, jo kreveturat e shtrejta, jo ori, jo argenti, jo sahatat e shtrejt, jo ultimet në për Dubai e Kutadiune, nuk e mbushin shpirtin, nuk e ushqejn shpirtin, se Allah e ka bo që shpirti, që të sot edhe ushqet, vetëm kërë një Allahun, kërë donë Allahun, kërë madhronë Allahun, kërë një Zotin e ti. Këto ushqime tjera janë të qastit, janë momentale dhe një moment. Ai cili ka të gjitha, s'ka asgjë. Ai që ka gjithçka, s'ka asgjë. Si ka mundësini njeri që ka jetu edhe ka pas çdo gjë, në fund me u bo katili vetë vetës. Si ka mundësi? Si ka mundësi një njeri me iman, po i përcjell pasmatantar të familjes, po i përcjell pasmatantar të familjes, e po i pështrujnë qefina, e po qelin vore publike, masive të mëlloja, edhe s'po i dridhet zemra, e as goja, e as syri, e po e kujton Allah dhe po e falendron Allah dhe po thot, Allah me ka zgjedh, do të takomi në gjennet, insha Allah. Dy pamje, dy fotografia, dikush që gjithë s'ka ka, edhe dikush që asë gjithë s'ka. Po nuk marën, nuk matën gjërat, gjëherë me kandarin ton, e me kandarin e dunjas e të botës materiale, po gjërat realisht matën me iman, me besimin dhe sigurin në Zotin një të barë këva ta'ala. Dhe për me qeni til i fuqishëm, lypet imani. Edhe në lutje për ja kujtoj vetit dhe juve dhe e mbyllëm, pejgamberi alejhiselam shpesh është lut, ka lut Allahu dhul gjelal, ka thonë, ja Rabbi, me mbroj prej kopracis, edhe me mbroj prej frigës, të mos jem frigacak, me mbroj prej kopracis, mos jem dorë shtrëngut, dhe me mbroj që të mos jem frigacak, e për me qenë trim dhe guximtar, kërkohet iman, për me qenë trim dhe guximtar, kërkohet Allahu me ta furtu zemrën. Nuk është letë me folë, shtu si po folë une. Po, me të vërtet, për me të regu njeri u guximin dhe trimrin e ti, ajo të regohet vetëm kur kjo zemrë, kjo copë mishi, mbushet për plët me bindje, madhri, besim, fuqishëm, në Allahu një të barak vëtale. Pra da njeri u më trimin botë, njëri u më guximtari, zemra më guximshme, zemra më trime në bot, ka qenë Muhammedit a.s. Kur, asë një herë nuk i ka hi friga në zemrë në Muhammedit a.s. Kur, asë një herë si ka hi friga në zemrë në Muhammedit a.s. Ka qenë shpel, me i paspa ata, me i këshirë kom të veta, e këshin pa pejgamberin dhe Ebu Bekrin, filloj Ebu Bekrin me ka panika, nuk frigoj Ebu Bekrin për vetën, po mos pe kapin pejgamberin. I tha Resulullah a.s. La te khaf, ma së frigo, o dost jem, o i dosht njem, ma së frigo, in Allah ma'na, Allah është meni, Allah është meni, kur friga nuk i ka i në zemër pejgamberit a.s. Kur? E pse ka qeni tjil? As ka qeni njëri prej mishit dhe prej gjakut? Po, po Allahu të barë këva tala e ka mbush zemrën e ti me iman, me bindje dhe besim të fuqishën palo atëshëm në Allahun një të barë këva tala dhe Allahu pasta e ka bua të atë zemrë të beku me zemrë me guximshme sallallahu aleyhi wasallam. O Zotë jo në dhërët mirën këtë botën, botën tjetën në mbroj për zjarët të gjehnemit. O Zotë jo në mos në i lako zemrët tona pasi në odhëzove në rrugën të ndët e drejt në falneve për nditon dhe mbarë muslimanët nesën në ditën e gjykimit. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.